fshati pa ka shtit Fadel Syla, Fadel. Në mërë temë në mërë kretë aty me që ka në pare i kam qelë sa të shpijës tonë dhe tre. Zëtë i rujtë, zëtë i rujtë, zëtë i rujtë, zëtë. Drejtar. Fadel e këzaf shpinë e. Zëtë i rujtë, zëtë i rujtë me i zëtë. Bënë besmila që le derën, Fadel. Besmila. Fadel Syla fshati pakashtic e komunës o Podojevës. Këto e në pamjet e vizitës sonë të parë. Se ju lutna, amurën e zamurën dhe kryetorit bacet halet shacatës dhe kryetorit komunës lezmeritorit bashkëpunën të informojnë njerëzit kush ka mundësi me më ndërtuar vetëm një dhëmë edhe një bonor që me tjetër shëgnu kodes. Rebi jepë që për të bërë e nuk kërë se nuk kam kshuc, kshuc nuk kam e barua në shpi. Shpia të lot, dhe në vitrije kam a fatet. Me dhe hekra, me dhe kapur, ta s'u shtë bëj. Me me dzonë. Ju kësha lut, kryetorën e shëqot, Salil Kastratin, kryetorën e këmuz, Nez Mirodarin, më bashkuem me kush ka mundësi, me ma ndërtu vetëm një dhëmë një bënoj. Tjetër se nuk më duhe. Në që kemën? Fadil Syla, pa kashtic. Fadil Santari. Bobën e këm pa dërë, pa syj. Në nëve që të jetu e nëve? Shpia e vodë dhe vitri dhe nestra. As kur gjë. Si kene mundësi? E ju njerë kështë, ati vlotë në Itali është, në vishë ata tuk e kina ma shpi s'kena e s'ku gjë ishme. Kur e jetën, Fadil? Unë e jetën shes këpur, tha kur e se zëna, shes hekra, që qatë maqinë këm gjithë në bërda, vujshë a me shrit, qka të mëj që është të qyshtë mëj me gjollë, ju përshëndes zemërsisht që kene mundësi, rene që pëtë maraj, unë e shpi, ku me dek me zhik një shpije. Tjetër sens, po di qa me full, Zëtë është për bleft gjithve që këni morë këtë rrugë, spori bacin halit që ka informuë gjithve, e këmë po për mes media, për mes televizore, Zëtë është për bleft bënë njëtë për të mitë jo, kush ko mundësi një dhëmë edhe një bunorë, që këni mundësi, ma shumë nuk përdu, edhe me dhe nuk shkaj me kur fazhigu, me kur fazhigu veç të albibe në atërë. Fadil, në këna arë më të mishpi. Ashtë e vërtet. Në këna arë më të mishpi. Ashtë e vërtet. Përhaj. O, më në gëderët. Më në gëderët. Më në gëderët. Përhaj. Zotë më sa së përgohë. Përhaj, u këmë për mirë, Zotë i u zërë gjithë. Ju përshëndes shumë me gjithë stofin tënë, Zotë i Kryetorë, Halil Kastratin, edhe stofin tuaj. Nuk di tjetër që kam dhe thonë, kam emocione te për shumë, te për shumë. E qëta është edhe me më shua shpirtin, nuk më jetë më zhikë për asë gjotë tjetër, hez. Për i të cërë bukë në ashtë ta nuk desë. Ho, kepe, dalë, kapurë, për dalë, ju për shëndes, Allahe, o Allah, o Allah në mëftë. Ty e stofin e juaj, gjithë dhe krejtë, amin. Kush kom të... Allah e shpërbleft, ata që kam dhe në pare. Allah e shpërbleft. Përshëndetje Fadil. Përshëndetje Zotë Halil. Qësh je? Mirë, faleminderit. Qësh mendjesh sot? Shumë mirë, kur më gëzuashëm në etap së po. Sot s'pëdojmë në lotë Fadil. Ka dhe për cionë dhe Zotë Halil. Pikë spori përshëndes gjithve, bëj thirje urgjente, apel urgjent, të gjithë njerëzimin, përgjësi balkonin, mergimtorët, diasporën, edhe komunën, ju bëjë thiri urgjente të përkrojnë Zotin Halil Kastratin dere në fund. Se Zotin ka fol një engjull i cili nuk paguhet me para as me zgjub tjetër. Allahe është për dhejtë me gjithat mirat me jetë. Kush ka urosë se be për që shpi, edhe kush ka dhonë pore për që shpi, Allahe të ndinë një arrujtë. Shpia shumë e mirë, se këm mendua, Zotë Halil, nuk e këm para mendua që hi unë me shpi njetën time, që bona unë me shpi njetën time, asë onër se këm po, Zotë Halil, asë onër. U bo realitet.
U bu realitet, zëti me të mira është për blevë, zëti, zëti e rujt e vladë, që ki e qef, zëti e avqef. Se onër nuk e këmpo, zëti Helil, asë onër se këmpo, se këmpo mundësi, kushte. Po di tjetër që me thonë. Këmë lutje e më për ju, ba mire, zëti, kur mos ju hum, familje për hajne, po vazhdojmë të familja radhës. Lista donatorëve bëhet publike kur bëhet postimi në Facebook në faqen e shoqatës tonë për këtë familje. Zoti ju shpërblet, doni lazer, për një shumë. A dhe nga pak një se në të rrëshë, zoti.